Ditën e sotme do zhvillohet ndeshja hapëse e kampionatit të futbollit që do të vërë përballë Teutën dhe Skënderbeun. Edi Martini, trajneri I skuadrës tyrkake, në konferencën poshtyp, e cilësoi si problematike periudhën e kaluar, duke sqaruar se rikthimi ka krijuar jo pak problematika. Ka kanë një periudhë që është vërtet ajo që thoni ju, pak problematike, masi çdo javë u bëshim gati të fillojmë kampionatin dhe kishim vështirësitë tona. Gjithsesi, ku e hedhun pas krave, qofim për para, qofim në eshin e rrasë, sepse në eshin e para shumë rëndësishme. Problemi më I madh ka kënë përgatitja e programit stërvitor, sepse ne u mësuam edhe në kohën e pandemisë, që ishim pothuajse të njëjtën periudhë pushimi, rreth 2 muaj gjys pushim, ajo që ishte problemi kryesor, normalisht motivimi ishte një çështje më vete, ishte e vështirë të motivohesh çdo javë për ndeshje dhe pastaj të fillojë stërvitin edhe herë nga, por gjithsesi unë mendoj që momentalisht jemi gati, jemi mirë nga ana psikologjike, fizikisht shoqëror zotit jemi mirë dhe të fillojmë. Trajneri I Teutës deklaroi se skuadra që I drejton do të luftojë për të fituar kampionatin këtë sezon, I cili është edhe objektiv I djembëve të detit, që e nis këtë kampionat me trofe. Natyrisht që mendimi është që ne të jemi për kampion. Dhe unë e mendoj bashkë me djemt, e mendoj që do të jemi deri në javën e fundit të kampionatit në luftë për titull. Ne do jemi në çdo ndeshje për fitore, ne do jemi që nga ndeshja e parë deri në ndeshja e fundit për fitore. Jemi ndërtu të tillë, eksperjenca lojtarëve na bën që të flasim kështu, ata që kanë paraqitur fushën e lojës ato na bën të flasim kështu, dhe aq më tepër grinda, dëshira por edhe pjekuria e jashtëzakonshme që kanë. Normalisht kur merr një edicion dy trofe kupë dhe superkupë, është një eksperiencë e shtume, është një eksperiencë më e madhe vetvete por edhe besim. Kështu që mendoj çdo ndeshje është për të fituar. Pas një bojkoti prej rreth 1 muaji gjysëm, kategoria superiore ka startuar me ndeshjet e javës së parë të sezonit të ri, ndërsa janë përcaktuar edhe oraret e sfidave.